lungje 10 vjeçar dergjen për tok. Parku Kombëtar i Prespës duket si i kthyer në kasapan nga motosharrat që s'kan të ndalur, sidomos në stinën e ftoht. Janë prerë vetëm disa ditë më parë, na thon specialistët e inspektoriatit të mjedisit, të cilve nuk u mbetet gjë tjetër, veç se të numërojnë ato që ka lënë pas akti i paligjshëm. Teksa konstaton gjendjen alarmante në brendësit të pyllit, kupton se sa pak i mbrojtur është ky park me statusin e parkut ballkanik, në të cilin hyjnë dhe dalin subjekte që presin dru në mënyrë të paligjshme si në mall pazot. Gjurmët e mjeteve transportuese janë ende të freskëta, ndërsa mes për mes pyllit është hapur një rrugë re, me gjërësi rreth 4 meter, që me sa thuhet lehtëson lëvizjen e tyre, sidomos natën dhe në kohë të keqe. Vetëm gjatë 2 javëve të fundit të nëntorit janë prerë mbi 1200 drur ahu dhe dushku, ndërsa vlera e dëmit të shkaktuar llogaritet në mbi 90.000 dollar. Hapësira e parkut monitorohet me kamera, por pavarësisht kësaj, ato rallëherë fiksojnë pamje të personave që presin në sipërfaqet e mbrojtura, apo mjetet që më pas bëjnë transportin e lëndës drusore. Edhe sikur të identifikoheshin dhe ndaloheshin personat që dëmtuan parkun, gjë që në fakt as ka ndodhur dhe ka pak mundësi të ndodhë, sërisht dëmi është kolosal dhe i pakthyeshëm. Në të paktat raste kur inspektorët e mjedisit apo policia ndërhyjnë dhe ndalojnë personat që kanë prerë pyet në shkelje të ligjit, dëmi që në fakt duhej të parandalohej tashmë është bërë. Përpos shifrave të sasisë të lëndës drusore të sekuestruar që për vitin 2014 arrin në 500 metër kub druzjari dhe 100 metër kub lënd, ato janë modeste krahasuar me sasinë që presin subjekte të ndryshme në mënyrë të paligjshme. Edhe pse zona e mbrojtur rruhet dhe monitorohet nga 25 specialistë të drejtorisë të shërbimit pyjor, rrojet mjedisore dhe inspektor të mjedisit, përsëri, situata e prerjeve të paligjshme duket krejtësisht jashtë kontrollit. Rrojet mjedisore ngren supet dhe bëjnë të paditurin para rastit në fjalë, edhe pse kanë detyrim të konstatojnë dhe njoftojnë strukturat e tjera për ndjekjen e problematikës dhe ndalimin e autorëve, pasi në të kundërt, ligji ngarkon edhe ata me përgjegjësi penale. Rrojet apo inspektorët e mjedisit mund të mos kenë parë gjë, apo të mbyllin syt para asaj që shohin, por banorët e liçenasit thonë se gati çdo ditë shohin në rrugën që lidh fshatin Goricë me doganën, kamion dhe furgon të mbuluar, të cilët transportojnë lëndën drusore të prerë në mënyrë të paligjshme në zonën e mbrojtur. Banorët e tjerë, ku i presin drut? Ta të shatit? Po. Këtu në parcelën kje është caktuar këllëtar, me shkollë. Në parcelën e caktuar? Po, po, sa. Po këte nga parku Kombëtar? Jo, jo, parku këte është. Nga parku ju nuk ndurin? Jo, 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 parku nuk. Po shikoni makina që ngarkohet me drutë e parku? Ah! Kush të regon për atë gjera dhe që nga to janë të fshekta? Po jo, a i kini parë? He? A i kini parë, kalojnë makina këtë me drutë? Kalojnë, sa, me drutë. Si njofin neve, ku shërë, ku shërë. Nuk i situata duket krejtësisht absurde. Nga njëra anë subjektet private që futen të pashqetësuar me mjetet mëdha në zonat e mbrojtura, dhe nga ana tjetër, rrojet mjedisore që çuditërisht nuk reagojnë dhe nuk ndërhyjnë, sepse nuk mund ta dëgjojnë zhurmën e motosharrave, e cila është aq e fortë sa me gjasa mund ta dëgjojë i gjithë fshati. Madje për këtë rast, thot kryeinspektori i mjedisit të qarkut të Korçës, rrojet mjedisore të parkut të Prespës nuk kanë bërë as aktin e konstatimit nëpërmjet të cilit verifikohet dëmi i shkaktuar dhe njoftohet inspektoriati për të vijuar procedurën. Në fakt, prej muajit korrik, sqaron më tej ai,
Inspektorëve të mjedisit nuk ju është vënë në dispozicion asnjë akt konstatimi për dëmet në zonat e mbrojtura, edhe pse rastet e prerjeve të paligjshme kanë qenë evidente dhe në mënyrë masive. Pa njoftimin e rojeve të zonave të mbrojtura, inspektorët e kanë të pamundur të verifikojnë rastet e paligjshme dhe të procedojnë personat përgjegjës. Për më tepër, kur inspektoriati i mjedisit përballon një volum të konsiderueshëm pune, në kushtet e mungesës të theksuar të burimeve njerëzore, pasi e gjithë sipërfaqja pyjore e rajonit duhet të monitorohet vetëm nga 13 specialistë. Këtyre të fundit, përveç të tjerash, ju duhet të lëvizni në teren me mjete private, pasi institucioni, i krijuar një vit më parë, ende nuk ka një të tillë të përshtatshëm. Pyjet zonat e mbrojtura janë në xhimin direkt të drejtorisë shërbimit rajonal Korçë. Në strukturën e kësaj drejtorie ka një seksion të zonave të mbrojtura, ka një përgjegjës, ka tre specialistë të këtij sektori, ka rove mjedisor të emëruar nga ministri i mjedisit, janë rreth 5 rove mjedisor, ka një inspektor të policisë pyjore të inspektoriatit, ka një inspektor mjedisor po të inspektoriatit, që mbajnë një përgjegjësi për zonat e mbrojtura, dhe sidomos për parkun kombëtar të Prespës, ku është një park që është investuar ndër vite nga KFV-ja gjermane, nga qeveria shqiptare dhe nga ministria mjedisit. Tani detyra e mjedisorëve dhe specialistëve të parkut kombëtar të Prespës është që menjëherë pasi konstatojnë drutë të prerë, duhet me një akt konstatimi duhet njoftojnë inspektoriatin, sepse gjithë inspektorët e inspektoriatit për qarkun janë në numër total janë 15. Dhe ky numër është shumë i vogël për të përballuar sipërfaqet e mëdha pyjore që ka qarku i Korçës. Ne kemi si institucion kemi filluar me datën 21 shkurt të këtij viti. Dhe megjithse një periudhë rreth 6-7 muaj nuk na ka ardhur asnjë konstatim nga qoftë nga specialist nga përgjegjësi i zonave të mbrojtura apo nga specialistët apo nga rrojet mjedisor. Por në një tjetër mënyrë shes situatën në parkun e Prespës dhe zonat e tjera të mbrojtura, Drejtoria Rajonale e Shërbimit Pyjor. Nga dokumentacioni vënë në dispozicion, konstatohet se gjatë vitit 2014, nga rojet mjedisore, janë hartuar 170 akte konstatimi të prerjeve të paligjshme në zonat e mbrojtura dhe pyjet e tjerë të rajonit, dhe është bërë njoftimi inspektorve për të vijuar hetimin, zbulimin dhe ndalimin e autorve. Sipas DSHP-s, neglizhenca e inspektoriatit të mjedisit është evidente dhe për këtë shkak numri i personave të proceduar penalisht gjatë këtij viti është i papërfillshëm. Përgjegjësi i zonave të mbrojtura në Drejtorinë e Shërbimit Pyjor bën të ditur se vetëm për dëmtimin dhe prerjet e paligjshme në parkun e Prespës, nga rojet mjedisore janë hartuar 27 akte konstatimi, të cilat më pas janë referuar inspektoriatit të mjedisit. Por vullneti munguar institucionit në fjalë ka lënë të pandëshkuar shkelësit e ligjit. Referuar statistikave të çështjeve të gjykuara nga gjykata e shkallës së parë, për këtë vit janë gjykuar vetëm 3 çështje me 3 persona të akuzuar për prerje të paligjshme të pyjeve. Ndërsa të tjerët duket ja kanë hedhur edhe këtë herë të shpëtojnë dëshkimit. Për sa i përket prerjeve të paligjshme në parkun kombëtar të Prespës, gjithë e dim shumë mirë që në park kemi një popullsi prej 5600 banorë që jeton brenda territorit të parkut. Është detyra administratës së parkut për të menaxhuar dhe për të siguruar nevojat me dru zjarri të këtij komuniteti. Kemi patur konstatime në disa ngastra që janë në pyje shtetëror nga persona të papërgjegjshëm që siç thash duke parë që në pyjet komunal kjo sasi mungon me drutë të zjarit, për të ngrohur, për të siguruar nevojat e drutëve të zjarit, në kohë të papërshtatshme për t'i kapur ose për t'i identifikuar si persona, kanë bërë prerje në disa zona. Rrojet mjedisore që janë në parkun kombëtar të Prespës kanë bërë procese verbale të konstatimit. Dhe këto procese verbale konstatimit, bashkëngjitur me fotografitë e vendit të prerjes, janë dërguar në inspektoratin shtetëror të pyjeve për të marrë masat, për të ndjekur ose për të përgjigjur ata persona që kanë bërë këto prerje. Rrojet mjedisore
si që thashun, për çdo konstatim, bëjnë proces verbal, konstatim, qoftë për gjuti, qoftë edhe për shu, qohet në drejtori, në pyve, drejtori e pyve, e transmetor e për cilë inspektoratit. Por, inspektorati pyve, me këta person, do më thënë si tax force operacionale që është, kanë edhe personat e ty që ka një person që është i angazhuar gjithmonë për këtë zonë të Prespës, do më thënë. Po, të paktën për me sa di unë, do më thënë, shifrat sakta, do më thënë, nuk e kam ide, do më thënë, se. Por, janë bi 25 27 procese verbale konstatimi vetëm për teritorin e Prespës. Për këtë periudhë që po flasim, një vjeçare, nëse domethënë inspektorati ngre këtë shqetësim që po prihet në zonën mbrojtur, unë gjithashtu jam me rrotën me disa ose me inxhinierët në park, jemi pothuajse të përditshëm në park, nuk në ka ardhur një shkresë bashkëpunimi nga ana e inspektoratit për të lëvizur bashkarisht ose për të ngritur poshtë bllokët të përbashkëta në akse rrugore ku ka problematika të tilla për të përndaluar këtë problem. Mungesa e bashkëpunimit midis dy institucioneve respektiv, shkaqet e të cilit duket janë krejtësisht personal, u ka lënë dorë të lirë individëve dhe subjekteve privat të bëjnë çfarë të duan dhe si të duan, edhe në ato që ligji i konsideron zona të mbrojtura.